Përshëndetje të gjithëve. Un jam Krisi, un jam Blendi dhe kjo është Hajde Djegim Filmin. Në këtë rubrikë do kritikojmë filma të mirë edhe të këqij. Kryesisht të këqij, kryesisht të këqij. Po. Por sot nuk është ky rast. Jo, s'është ky rasti. Sot kemi vendosur që do djegim ose do kritikojmë, më saktë. Si ishte? Scarface. Scarface. Ky film është bërë në 1983-shin me regji të Brian De Palmas dhe aktor kryesor të madhin Al Pacino. Ore, nuk të kujton diçka kjo këto pamje kështu me këto anijet me këto gjëra çfarë? Këto pamje këto? E. Pa, luaj edhe një herë, luaj edhe një herë. Haj. Ah, bravo. Ah. Ora, po që se kam parë këtë filmin? Që se ke parë këtë filmin, po që thë? Qa është kjo Scarface? Komu se jama? Antonio Montana. Ue, që ke? Po kjo është Tony Montana, më po! Po më vrep Tony Montana! Po që thua Tony Montana, qa thua Scarface, Scarface? Tony Montana, valla, si qdo shqiptar, Tony Montana! I always know one day I'm coming here, United States. Dhe në këto momente, Tony ne ka kap karabinjerit dhe po i bindë ca pyetje se për çfarë arsye ka ardhur në Amerikë. What about homosexuality, Tony? You like men, huh? Hey, Tony? Do you like men, Tony? Do you like men, Tony? Do you like men, Tony? Huh? What the fuck is wrong with this guy, man? You kidding me or what? Dhe pasi i ka shpëtuar karabinjerve, Tony ndodhet në spash, basically. Në një kamp përqendrimi. Dhe pa pritur, shoku i tij, Manolo, që këtë etudi do të themi Ben, vetë dhe i jep një informacion shumë interesant. Ore, prit pak më. E peti atë? Kë? Ore, e pe atë ti? Kë? A nuk e shef i tipi që po lëviz sa këtej, sa këtej, sa këtej, është prapa ty. Prapa ty, shime shime. Përveç asaj, është edhe skena tjetër, kundra asaj skenës, është brënda në kamp, tani po fotet brënda në kamp, shime shime, është dhe me valiqe, dhe e vetë mja gjithë që ka ndryshuar është po qalon, edhe ka vesh dhe këmi, e ka mërthyër. Dy role më plak, Asal Pacino ja nuk i ka dy role. Asal Pacino e si ka dy role. Në këtë skenë shoku i Tonit, Beni, ka gjetur një mënyrë se si mund të dalim nga burgu dhe i thot: This guy, man, was one of the top dogs for Fidel in the early days. But Castro felt like he couldn't trust him anymore, you know, and threw him in jail. But while he was on top, he tortured a few guys to death. And one of the guy's brother is a rich guy in Miami now, and he wants the favor he paid. That's where we come in. A do më thënë, në qovë sa ta vrasin re bengë, komunistin, dalim nga burgu. Exactly. You tell your guys in Miami, your friend, it'd be a pleasure. I kill a communist for fun. Tony, a do të vrasë një komunist për blanë? Unë zakonisht i vrasë njerëzit me para. Po na se është komunist, ja s***i mirë. Ah, protestat e teatrit. Revenga! Revenga vdes. Tomi me qunat marin letra. Edhe përfundojnë si çdo refugjat tjetër duke larë pjata. Fuck! Për Koço de Vole. Tashi duket Koço, ja? Që ka shkuar i thot Tonit, o Tonit ka nartë sa kushurin. Po, erën sa kushurin e ti, në fakt nuk jam kushurin e ti, ishtë Omari. Omari i cili i dha punën që të vrasin Revengën, tani do që të bëj një punë tjetër. I want you to go over there. And if it's what they say it is, you pay him and bring it back. You do that, you got 5 grand. Tani vjen batuta më e bukur e filmit. Oh? Po, shife, më shife. Hey, what you guys doing? That's a lot of dishes to be washed. Wash them yourself, right? Kunyu, I retire. Këtë këtu gjë, vla, mund të përdorësh në qatë dole bisede. Jo, Tony. Më marrë është tu, i fshida do tjera. Wash them yourself. I retire. E jo, Tony, kur të më bërësht të shkallë këtu, që të që i fshallë të në gjëbinë si. Wash them yourself! I will die! Jo, Tony, kur të më bërësht këtu, ajte fshi që i këdhe banjën ti me ndi. Wash them yourself! I will die!
Shiko, më shiko si duket që janë emigrant nga Vlora, më por shiko mënyrën se si e parkon makinën. Ja, më ja. Ja ku e marrin shembullin shqiptarët në mënyrën se si parkohet makina. Bre, e pe atët bagazhit? Uj, logo e Google Maps-it! Në këtë moment e Toni është duke bërë dillin dhe pa pritur kupton që... Ora, vazhdojnë! Toni! Jepsa! Dhe pa pritur kupton që është një kurth. Beni ndërkohë që për shifte p***at... E ku... Po a i ola? Po a i ola? Beni kupton që ora ka kaluar dhe duhet të shkoj ta ndihmoj Toni. Beniset bërte Toni, hap derën, pap shken! Toni përfundimisht e vret Hasmin Kolumbian dhe kërkon që të takoj bosin e madh. Po, e pesi vdi që ajnë me pyth për pjesë. Come on, pass. That's a real question. So you call me Frank. Everybody calls me Frank. Qa kenja? Toni Michelle Pfeiffer. Toni Montana. Where are we having dinner? I thought we'd go to the Babylon Club. You know, Frank, if anyone ever wanted to assassinate you, you wouldn't be too hard to find. Assassinate me? Who the hell would want to kill me? Si përfundim gjithë shokotan shkojnë në klub Babylon. You know what a casa is? No, Frank, you tell me. What is a casa? It's a Yiddish word for pig. It's a guy, he wants more than what he needs. He don't fly straight, no more. Këtë batutën hazër, mbajnë i mëndëse. How about you? What? You want me to dance? Yeah, sure, go on, Tony, you dance. Right. Batutës më të bukur, tani kemi dhe kërcimin më të bukur. Toni tashi mundohet të flirtoj me Elvirën. Po Elvira si duket se ja ka shumë qefe dhe Toni ofendohet shumë se ja këten kështu, i thot ik më lyrash, e thot, e kupton? Banana boat. What's your name? Elvira what? Hancock. I'm just trying to be friendly, you know. God, I have enough friends. I don't need another one. Especially when we just got off a banana boat. Stop! Ti aty, ju, ti, stop, gjithë. Keni ngasmuar ndonjëherë ndonjë femër dhe ajo, jo që nuk ju ka varë, po edhe ju ka ofenduar, Toni ka përgjigjen për ju. You've got a beautiful body, beautiful legs, a beautiful face, but all these guys in love with you, man. All these got a look in your eye like you haven't been fucked in a year. Po më plak, kjo është thjesht i thuat vërtetën, ja plasur ratit, prish, edhe, ka. Si shvisa e shpullë? A chick is with. She like me. Oh my god, lere, mos e shtyp të lutem. Oh, Jesus. Kjo batuta këtu, quna, ti, të dashur, spektator, është batuta më e përdorur ever. Është e përdorur kudo, është e përdorur në Instagram, është e përdorur në Tumblr, është e përdorur në TikTok, është e përdorur në çdo lloj porte që ekziston vërdall. She likes me, man. Do you know? The eyes, chico, they never lie. Më përpara ju tham mënyrën se si duhet i gjuani femrat. Tani do shohim mënyrën se si nuk duhet i gjuani femrat. Oh, look at that. Hey, yo. You're sick. You see what happened here? A friend got held up at the golf course. So he told me to come pick you up. It looks like somebody's nightmare. So, like this better? Nëse femra juaj nuk pëlqen makinën që keni, atëherë, sipas Tonit, ju duhet të bleni një tjetër. Nëse pastaj nuk keni lekë për të blerë makinën tjetër, ishni dorë nga filmi që po jetoni.
Ja, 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 e shikon që të bën droga. Okay. Ja, o ta bënde atë që sot, a i do dënoj 22 vjet me burg. Dhe kjo është skena që Tony shkon të shtëpia e vjetër e mamas të ti dhe këtu takon dashurinë e jetës time tjetër, Gina. Gina. To Price. All that's all. My kid sister don't have to work in no beauty parlor. And mama, she don't have to sew in no factory. It's $1,000 for you, mama. Ta shi Tony i qon mama sa leket atë, na, bli në i gjë, din pazar, bërë në i gjë këshu. What did you kill for this, Antonio? It's Cubans like you who are giving a bad name to our people. Po mama ja thot, ik mësë si duon ato lek, janë me drogë, janë me gjak, janë me shuk shpivrë. I don't need your money. Gracias. I work for my living. I don't want you in this house anymore! Kape qik mënyrë nëse si mama ja nuk lejon gjinën të takoj Tony. Kape qik mënyrë nëse si blokon derën. Tony! Gina! Tony! No good! Tony, wait! Gina! Please! Dhe kjo është arsyeja pse Tony Montana respektohet aq shumë në Florë. Shiko si reagon këtu, kur shoku i ti Benny tenton t'i thot që motra e ti është shumë e bukur. Ok, let's go. She's beautiful. How come you... Hey! Stay away from her. I'm doing the talking here, not you. You need to watch my back. Watch my back. So where were we? Tony, vla. Ajo që po e ha, është për të larduar, plak. Je katunar. Shumë. What do you mean by that, Mr. Sosa? Talking about Omar Suarez. His garbage was recognized by my associate at lunch. Ndërkohë që Tony është duke bërë dealin me Sosën, merr vesh që shoku i tij Omar është një kalec. He was an informer for the police. E ndodh kjo. Si përfundim, Tony kthehet te Franku, i tregon për gjitha ato që kanë ndodhur në Bolivi. I tregon edhe që shoku i tij ishte karkalec. Kalec. Ishte kalec. Edhe zihen në një mënyrë shumë bukur. What is he gonna do when you start moving 2,000 kilos? Fuck Gaspar Gomez and fuck the fucking Diaz brothers. Fuck them all. I buried those cockroaches. This to the land of opportunity. Like kids, you know, kids, little kids. And I'm making all the right connections with the right woman. They're not stopping me. I could go right to the top. Në këto momente Toni shkon takon Elvirën, shtrim për andorin e ti, do të marri vëndin e Frankut, i fillon i thot sa i gjërat bukra... Në mirë më do... plak, mbaj e thjesht, shkon një propozon për martes, kaq. I want you to marry me. Kape qik, detajnë se si kur ikën, që si ja kap kokë, qik. Okay, I go now. Take care. Tamam nga Vlora, më plak. He's some guy who works for Lobo, he's nobody. He's harmless. Work for Lobo? Yeah. Ky është reagimi i Edi Ramës kur kupton që i afrojnë votimet. Dhe ky është reagimi i politikanëve kur e kuptojnë që po afrohet vettingu. Kur të bie saponi në burg edhe ndjen dikën nga mbrapa. Kur i e kthyer vend të kap plaka në korridor. Pas një bisede shumë serioze me policinë, Toni shikon motrën e vet që po ikën me një tip te banja. Po në fakt po e ngatron, nuk po ikën te femrave, po futet te meshkujve. Më pasë i pëlqen ta bëj shurën në këmbë, po e di. Kur i futet në tualet, e vendos kjo. Tony! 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 What the hell, man? We won't do nothing in there! Fernando, what are you doing? Get out! Get out! Get out! Qiko, pavarësisht gjithave duhet të kuptojmë që ky nuk është as pak një banalitet me gangstera. Është një film me shumë mesazhe të forta që të tregon dhe mënyrën se si duhet të sillesh me femrat. Në fakt e kisha për këtë.
I like Fernando. He's a fun guy and he's nice. And he knows how to treat a woman. He knows how to treat a woman? Yes. By taking her to the toilet to make out. Benny po shoqëron Gina për në shtëpi. Ndërkohë Tony është në Babylon Club dhe janë dy tipa që kanë fshehur diçka poshtë fasoletave dhe po munduan t'i bëjnë atentat. Dhe kjo është mënyra fix se si mund të kërseni lek dhe mos të pagoni ata ekstrat që keni në film. Ose t'ja bësh dikuj që keni natë. Fix. Jesus Christ. Tony, what happened to you? Hey, fine. You a piece of shit. Nah, Tony, what are you talking about? You know what I'm talking about, you fucking cockroach. What are you talking about? Come on, you listen to me, huh? Hey, e mbanon atë batutën që i tha në fillim ky Franku Tonit, që i tha, do you know what a hazard is? E mbanon fix, kapit. Do you know what a hazard is, Frank? That's a pig that don't fly straight. Neither do you, Frank. Get off! Jesus! Get off! No! Oh, God! Don't go. Don't kill me, please. I will kill you. Oh, Christ, thank you. Manolo, shoot that piece of chip. No! No! Fuck you! What about Ernie? You want a job, Ernie? Sure, Tony. Okay, then you call me tomorrow. Tu e kupton se sa me dashuri dhe me sa pasion e ka bërë ky njeri, ky regjisor, Brian De Palma, këtë film. Ka pe qik detaje në orës në mbrapa. Në fillim të skenës, ishte ora 3, që a i tha mere në telefon orën 3 që mund të kuptoj që është a i apo jo. You call Lopez, you call him at his office at 3 o'clock job. Dhe në këtë skenë këtu, kur skena mbaron, është 3.03. Dhe më thonë kam kaluar 3 minuta. 3 minuta fixë skena, 3 minuta fixë është. Që që detaje ka fut. Doni të shikoni simbolin e American Dream në film. Kape, montazhi më i bukur i filmit. Nëse doni të dini se çfarë është kapitalizmi, Tony ka përsëri përgjigjen për ju. You know what capitalism is? Get fucked. Këtu fillojnë problemet e Tonit. Ka super shtëpi, ka super lek, ka super pishin, por është vetë. Qëndron vetëm, e lën të gjithë shoqetin. Ja çfarë bën lakmia, ja çfarë do bën lakmia. Where you going? Come here! You know what, you should listen to your wife, man. She's right. You are an asshole, man. Hey, fuck you, man! Who put this thing together? Me! That's who! I don't need him. I don't need her. Fuck it. I don't need nobody. Tony fillon të ketë sa probleme me lekët e ti, me bankën, me bankerin, që i thotë që nuk mund të mbaj lekët, duhet të paguash taksë shumë të lartë, dhe vendos që lekët e ti t'i qojnë një bankë që nuk është fare bankë, në fakt, basically, ja jep një qifuti. 5,623. 200,000 more. We open, take a look. Freeze! Get him up! Get your hands up! Put your hands against the wall, turn around.
Tony në këto momente është në restorant, kanë zjedhë për Dark, Elvirën edhe Benin, kanë dalë bashkë edhe tashi, ka nevojë të thotë ca gjëra. Shikomo, kjo pse është kjo një nga skenat më të bukura të kinemas ever. Her womb is so polluted, I can't even have a fucking little baby with her. How dare you talk to me like that? What kind of a father do you think you are? Come on. Do you drive him to school in the mornings? You need people like me. You need people like me so you can point your fucking fingers and say, that's the bad guy. Me, I always tell the truth. Even when I lie. Alejandro Sosa, a very interesting character. That is our problem. Ndërkohë Sosa i ka dhënë urdhër Tonit edhe shokëve të tij që të vrasin një tip që ka dalë dhe ka spionuar në lajme. Po, plani ishte të vendosin bombën poshtë makinës, edhe ndodh kjo. What the fuck is that? Hey, come here. You told me she took the kids in the other car. She did, boss. She did every fucking day. I don't know what's going on. Obre adesso. Guardamos este tipo solo. Sin mujer y sin hijo. Tony, si djali mirë që është, nuk vret femra edhe fmi. Dhe... You think I killed two kids and a woman? Fuck that! You die, motherfucker! You hear from Manny? No, Tony. Your mama called again, she gotta see you. And Sosa has been ringing every half hour on the 11 line. Tony, he sounds pissed. Përfundimisht Tony kthehet në shtëpi dhe zbulon që Benny me Gina-n janë zhdukur në një mënyrë shumë serioze. Alex, Tony, what happened? We had a little problem. I heard. Ndërkohë në anën tjetër Sosa e merr në telefon Tonin dhe basically gjithë ajo që i thotë është fuck you. I told you a long time ago, you fucking little monkey, not to fuck me. You fucked up. Hey, hey, who the fuck do you think you're talking to? You fucking fuck. You fucking fuck. You fucking fuck. You fuck you. Yo, fuck you! Fuck you, man! One night, I follow her in a taxi, and she goes to this fancy house in Coconut Grove. Tony shkon te mamaja e ti që nuk e do fare, i përgjërohet që ti tregoj ku është Gina, dhe ajo i jep një adres. Citrus Drive. 401. 409, I think. Shkon te kjo adresa, dhe gjen këtë gjej. Këtë gjej? Po këtë gjej. Po këtë gjeti aty! Tony. Shikoj, më shikoj, shikoj syrin e vlonjatit, më shko si bëhet kur e kupton, shikoj. Benny. E, nejse, Benny vdes, Tony kthehet në shtëpi, bën ca thithje të tjera, se s'kishte bërë mjaftueshëm sot. Kur pa pritur, fillon lufta. Në mes të gjithë kësaj masakrës, vrasja ndej, vrasja këtej, vrasja ndej, vrasja këtej, se si e gjen mënyrën ajo Gina për të futur te dhoma e Tonit, edhe... Can't stand for another man to be touching me. So you want me, Tony? Come on, come and get me, Tony! Fuck me, huh? Fuck me, Tony! Fuck me, Tony! Come on, and just fuck me! Such Dashuria jetës ti me Gina vdes, Tony tashmë i vizuar të të për bërë fare. You wanna fuck with me? Okay. Bet gati merë armën e ti dhe thot batutën që është pak awkward të thua është para seksit. Say hello to my little friend! Bam! Bum! Bam! Bum! Bam bum! Bam bum! Tony është një majmun, përfundimisht Tony vdes. Tony vdes dhe e vret. Kush e vret? Kush e vret? Po ky më flak. Terminatori. Po ti Terminatori. Çfarë do Terminatori të ka ngatruar filmin duke? Ka ka ngatruar setin. Ka ngatruar shesh në xhirime.
Ky ishte filmi? Do. Mendime besoj se mund t'i keni vet. Unë isha Kriksi. Unë jam Blendi. Unë isha Kriksi. Bashmi, bashmi.